Në kushtet e krizës ekonomike që po kalojnë shumë vende, receta për daljen prej saj janë sa komplekse aq edhe të debatueshme. Në një tryezë me ekspertë huaj dhe vendes, ministri i ekonomisë Florion Mima mbështet idenë se në kushtet aktuale, vendet i duhen reforma strukturore më shumë se sa një disiplinë fort fiskale, çka parashikon ulje të borxhit dhe të deficitit. Ai argumentoi këtë me rastin e Greqisë, ku masat shtrënguese në shtetin Helen nuk dhanë efektin e pritur. Unë jam personalisht kundër austeritetit fiskal. Nëse do të aplikonim në terma afat shkurtër, me çdo kusht dhe me çdo kosto, formulën e hidhur të austeritetit fiskal, pa patur në të njëjtën kohë vëmendjen se çfarë po ndodh në ekonominë reale, me nivelin e papunësisë, me shtresat nevojë, me pagat e pensionet, atëherë mendoj se jemi shmangur gjithsesi nga qëllimi kryesor i mirë qeverisjes. Nga ana tjetër, ish ministri i financave Arben Malaj argumenton se harmonizimi i disiplinës fiskale së bashku me reformat duhet të jetë rruga që duhet ndjek qeveria për të patur rritje ekonomike. Pas 5 vjetëve, pas eksperiencës së disa paketave shtrënguese në disa prej vendeve në krizë, pas vështirësive të rritura për të rritur ekonominë evropiane, debati është fokusuar në prioritetin midis reforma pro rritjes ekonomike dhe paketave shtrënguese pro stabilitetit financiar. Në fakt, të dy objektiva nuk e përjashtojnë njëra tjetrën. Debati është kush duhet të ketë fokus afat shkurtër, dhe pa tjetër duhet ndikuar në rritjen e kërkesa agregate në ekonomi, dhe kush duhet ketë përgjegjshmëri afat gjatë që janë reformat pro rritjes ekonomike. Prej kohësh ekspertët vendas janë në debat lidhur me nivelin e borxhit që duhet aplikoj qeveria, ky debat u bë edhe më i ndjekshëm teksa u parashikua që gjatë vitit 2013 të mbahet një nivel borxhi prej 63% të prodhimit të brendshëm bruto. Ky nivel konsiderohet i lartë për Shqipërinë pasi mesatarja europiane është në kufin të 50% të prodhimit të brendshëm bruto. Por qeveria argumenton se një borxh i lartë do të thotë më shumë para në qarkullim dhe më shumë frymarrje për ekonominë.